больня. Nuk ka asgjë lidhur me të bërin e një filmi që një grua nuk e bën dot aq lehtë sa një burr. Dhe nuk ka asnjë arsye pse ajo nuk mund të zotrojë plotësisht çdo teknik të këtij arti. Fjali thot një kinaste madhe franceze. Ajo ishte një vajzë shumë e re kur lindi kinemaja në fund të shekullit të 19. Dhe më pas do të bëhej gruaja e parë që përqafoi artin me ekranin e magjishëm nga ku mund të shikoje një botë që lëviste. Artin që frymëzon sot shumë gra e vajza të reja në rrugën e bukur të filmit. Në angimin e saj, kinemaja e përbotshme u shqye me imazhin e grave në ekran si aktore të shkëlqyera. Artiste të njohura të filmave të mëdhenj u bën simbol i bukurisë dhe i modës. Kinemaja, ky art i ri i shekullit të 20, nuk mund të bënte pa to, pa personazhin femëror dhe botën e gruas që ekrani i madh do ta nxirrte në pa edhe më shumë. Por ambicia e gruas për të qenë vetë autore në filma nuk do të vononte. Mbas luftës dytë botërore, raportet ndryshuan shumë. Filloi të bëhet kinemaja më kërkuese, ishte një art në kërkim e sipër dhe filloi të ndihet roli dhe kontributi grave dhe jo si interpretuese, por si krijuese, si skenariste dhe si regjisore. Kështu ndodhi në luftën e madhe për përmirësimin e kinemas, për prurje të reja, për ide të reja, për vizionet të reja, pothuajse në gjithë vendet e Evropës dalin emra femrash me shumë dinjitet që pasurojnë dhe tematikën, sepse vizioni femrës në një tematik të caktuar është i veçantë, është original dhe e pasuron larmin tematike. Në Shqipëri çaku i gruas në kinema, pra shfaqja e saj si regjizore në sheshet e gjerimit apo si skenariste, do të vononte një copë herë. Kjo edhe për faktin se vetë kinemaja shqiptare është ndër më të rejat në Europë. Ishtë ndërmarja e filmit, Kinostudio Shqipëria e Re, u themelua në vitin 1952. Por, për shumë vite me radhë, autorët e kinemas shqiptare ishin vetëm burra. Angazhimet e para të grave në ndërmarrjen e dikurshme të filmit lidhen me procesin e montazhit, një mjeshtri të cilën disa vajza të reja në atë kohë e përvetësuan shpejt, duke u bërë pjesë e stafit realizues të shumë filmave të rëndësishëm të kohës. Në Kinostudio kam shkuar në vitin 1958, pa kohë kishte që ishte hapur Kinostudio, 5 ose 6 vite, dhe kam filluar punën në montazh. Montazhi ishte një sektor i jashtëzakonshëm, ishim të gjitha shoqe, të gjitha femra, dhe përgjese ishte Gjanfisea, Gjanfise Kekoja, që na ka dhënë një ndihmë të jashtëzakonshme. Fillimisht punoni me disa maviola ruse, me një ekran shumë të vogël, gati 10 cm ekrani, dhe më vonë pastaj, kanë ardhur nga Gjermania lindore një maviol shumë e rehatshme, me ekran më të madh, dhe unë pata fatin që punova me këtë maviol, me filmin me Hysen Akanin, një siti gueril, edhe ishte viti 1969. Aty kishte shumë gra që punonin në sektor të ndryshëm, si kryesisht si montazhiere, apo formuluese muzike. Por ndjeshe mungesa e elementit femër. Marian Fiqemo është diplomuar në Moskë, shkollën më të mirë, me Dimitra Anagnostin, me Viktor Gjikën, që studionin për drejtor fotografie, me Todi Bozon,
atje ku studioj Viktor Stratobërda, po nuk pati kurajon. Nuk e pati, kishte dëshirë, nuk pati kurajon të kalonte në film artistik, po u bë një dokumentariste shumë mirë. E vetmja platformë që ju mundësua kinasteve të para në fillim, ishte filmi dokumentar. Aty shohim se disa gra që vinin nga montazhi apo formulimi muzikor, donin të eksploronin më shumë në botën e filmit. Ato guxuan të para të sjellin në ekranin e madh këndvështrimin e tyre për tema të ndryshme. U kam pasur fatin që t'i njoh këto gra. Me këtë heshtjen e tyre, ato janë disa gra që kanë bërë dokumentarët e parë, është Vittori Celi. Ka qenë një grua shumë e heshtur dhe duhet të them që merë me mëndë, ka iqër fustanin e vetë kërë gjiroqe filmi tana, edhe ja ka dhenë Tinka Kurtit të vesh me një dashurit të qundishme. Për flasë Adriana Elini, ka qenë një regjizore e shkëllqyre dokumentarit. Për flasë për Doni Kamuqin, për flasë për disa të tjera që ka njërë rastisht. Arkivi i qëndrori filmit ka shfaqur her pasere për publikun këtë krijimtari të autoreve gra, si një mundësi për ta riparë atë me një sy tjetër, cilat ishin frymëzimet e tyre, si e kompozuan ato imazhin. Në fillim të këtij viti, u shfaqën dokumentarët e Adriana Elinit, të prodhuara në vitet 70-80. Po, mund të vijnë re dallime për ata që dinë të shohin, midis punës së një kinase e femër dhe të një kinase i mashkull. Për shembull, te puna Adriana Elinit pam dashurinë që mund të vinte dhësht nga forma se si ajo kompozonte portretet e të rriturve, portretet e fëmijëve. Po ajo që na bëri përshtypje në këta dokumentar të Adriana Elinit ose në ata dokumentar që një të ardhme do shfaqim të Doni Kamuqit, është që ka një lloj qasjeje më direkte me personazhet dhe ajo lehtësi komunikimi që këto regjizore mund t'u kenë dhënë personazheve bën që kur t'i shohim këto imazhe, dhe pse mund të kenë kaluar 40-50 vjet, audiencat e sotme dinë të lidhen me imazhet. Ky vend dhe i mbyllur në veten e tij ka vite që rihapur e pret njerëz nga gjithë Shqipëria. Elezi i vëren se është kjo trashëgimi dokumentare e cila ka brenda edhe kontributin e gruas që përfaqëson në fakt edhe pasurinë tonë më të madhe në film, edhe pse dihet që në atë kohë kamerat ishin të kontrolluara nga pushteti. Edhe ato imazhe që ne kemi, dhe pse mund të kenë qenë të shtrënguara, të falsifikuara, të modifikuara për të mbritur te kinemaja e propagandës, prapë unë mendoj ata mbartin jetën edhe shpirtin tonë. Punëtori në fabrikë ku shkon të kamera e dinte dhe mbante trupin më drejt. E me gjatë prapë, nuk mund të gënjehet sepse rullat e ti janë atje. Prandaj mendoj që rishikimi me një sy të freskët i kinematografisë sonë, i kronikave, filmit dokumentar dhe filmit artistik, mund në thotë shumë. Ishte pikrisht njëra prej kinasteve që përqafuan të para të artin e filmit dokumentar, që nuk do vononte të realizonte filmat e saj të para artistik. Duke u bërë kështu, jo vetëm ngruaja e parë që drejton sheshin e xhirimit, por regjizorja që shkëlqeu me filmat e saj në një kohë kur kinemaja shqiptare ishte krejt një domen i burrave. Jean Fisher kishte studiuar për montazhiere në Moskë. Jetoj për shumë vjet në ambientin e kinostudios, në ambientet e kinostudios, dhe kishte një ambicie shumë pozitive, dhe filloj me filmat shkurtër, artistik, dhe risa kaloj të filmat. Ka qenë një fatmirësi që në Evropë u kryua një festival ndërkombëtar në Gjifolin Valepianat Italis, që kishte në qendër të vëmendjes filmat për fëmijë. Dhe në gjithë krijimtarinë e saj, Jean Fisher Keiko i çoi ato filma atje, atje u zbulua, si më thënë, u zbulua feminiliteti, shpirti femëror dhe mirëkuptimi ose raporti shumë i mirë i regjizores në bashkëpunim me fëmijët. Desha që të bëja diçka më shumë. Nuk
Prindi duhet ke qenë diçka e brendshme kjo puna e fëmijëve, sepse shkoja në përto në kopshte, në qerë dhe në shkolla, në ditat e pionerit, në ditat e festat e fëmijëve, dhe që të gjiroja gjërat vogla me operatorët. Ky është qyteti ynë, me pallate të mëdhenj, me rrugë të bukura, me sheshe të gjera. E ku ka si qyteti ynë, dhe sa fëmijë që jetojnë në këto pallate? Gjamfizeke e ko banonte në një apartament pranë ish kafe Florës këtu në Tiranë, dhe shpesh herë rrugët këtu afër ishin edhe sheshe gjirimi për të. Mua më duket sikur historia e kësaj gruaje të rrallë është në fakt një film vete që do të frymëzonte sot çdo grua dhe vajzë e cila ka një pasion dhe dashuri për filmin. Mendoni një vajzë të re që dikur shiste bileta në Kinema Republika që arrin një ditë të bëhet gruaja vetme regjizore në Shqipëri, që na la një duzin filmash të mrekullueshëm pas të cilve fshihet dora e një mjeshtreje. Por çfarë bëri Gjamfizeke Ekon një kinaste të madhe? Si ja doli ajo të bëjë filma kaq të bukur? Kam shumë kujtime me Gjamfizen dhe mund të them që Gjamfizja kishte këtë cilësi të madhe që kur i punonte me kronikën dhe me dokumentarin që dërtonte një tregim të vogël, jo thjesht për informacion, për të treguar thjesht informacion. Shprehte një botë, një marrëdhënie, edhe kur vinte në Kalan e Beratit, për shkak të xhiruar, qoftë edhe një fëmijë me një bukë me gjallë pjante, siç kemi ngrënë në brezit ton me atë bukën me një fetë, ajo e xhironte dhe e linte si dokument. Domethënë edhe sot kur e shkon në kronikë atë thua, ua, kjo është fëminia e viteve 60. Megjithatë është një imazh që më ka bërë gjithmonë përshtypje duke njohur natyrën se si punojmë ne në Shqipëri. Gjamfizeke Eko është në mes të sheshe gjirimit dhe bloku i saj shënimeve ose skenari është në nësup. Është e rrethuar me nuk e di ndoshta 20-40 banor të lagjes që janë aty duke ndjekur se si po gjirohet filmi. Dhe nga ana tjetër e Gjamfizes dhe kamerës është sigurisht fëmijët. E përqej shumë atë foto, sepse ndërsa të gjithë janë duke parë dikë, duke komunikuar, Gjamfizja është e vetme që ka ullur kokën dhe është duke reflektuar. Dhe kur shoh atë imazh, kuptoj fuqinë e artistit. Artisti ja del që në mes të katrahurës, katastrofave, shqetësimeve, të di të gjej paqen e mendjes, të përqendrohet dhe të di të drejtoj edhe banorët e lagjes, jo më fëmijët edhe kamera aparatorin. Ndër filmat e parë të Kekos, spikat Mimoza Lastica, mbi tregimin me të njëjtën titull të shkrimtarit Nasho Jorgaqi. Historia e një vajze plot kapriço, që dal nga dal, kupton gabimet e saj dhe fillon të ndryshoj. Nuk të bëhe në lastik! Unë shrova skenari, e për që se kështë për që e të rëkimi, sigurisht, e këpto. Po, me entusiaste se autori dhe regjizorja ishte Violeta Manushi. Se e që të takon të mua, se merë të telefon, kam vërë prova në shpim të është të mua. Edhe të atish që të dali me sukses. Po, këmë film të dali me sukses, dhe e sa e rëgjanu, dhe e sa e etik, krye aktore. Prevërtiti është kjo gjagji? Prevërtiti është pasi. Po atëre këtu do të ketë dhe ujë, dhe arinë. Dhe ku qëtëra prevërtiti? Krimtaria e saj shënon një kulm të ri me filmin Beni e cën vetë, me skenar të shkrimtarit Kiqo Blushi. Po vasu në e kaluan. Lidhja e fëmijës me natyren mishërohet me Benin e vogël, një nga figurat më populore të kinematografisë shqiptare. Nuk e di çfarë ndodhi me mua, po e dashurova atë skenar. Ndaj dhe doja që ai të ishte sa më i përkryer. Ik! Ik!
Ha? Ja, të flim bashkë, mos kifri. Nuk bëre mirë që e more, Ufama. Bëre shumë mirë që e mora. Më mirë ti dalë frika tani sa është i vogël. Për të gjetur Benin, janë parë 4.000 sa fëmijë. Janë seleksionuar, kanë mbetur një 150 kandidatë. Është një film që, si të thuash, balafaqoj me njerë një realitet, me një gjutë të thjeshtë, jashtë propagandistikes, shumë njerëzore dhe unë dje me njerë sa nevoj kishin spektatorët për këtë loj filmi, se ka pasur një pritje të jashtë zakonshme, edhe ndoshtë edhe vetë që anua u qudit. Ajo që është interesante në filmet e Gjan Fises, është se është shfrytëzuar me elegancë mënyra se si filmi të jetë sa më pak i politizuar. Çfarë është Benjet e cënë vetë? Edhe sot mund të qfaqet, nuk mund t'i bësh asnjë vërejtje se ka politizim. Është dashuria e njeriut për natyrën, dashuria e një fëmije për fshatin. Filmi i Beni ecën vetë fitoi kupën e festivalit të parë të filmit shqiptar në vitin 1976. Dhe shok të ti, me skenar të Nasha Jorgaqit. Po ashtu, mund t'ishte një film tepër i politizuar, është kohë e okupacionit. Po Nasha shfrytëzon një gjë që duket në pamjet parbanale, shfrytëzon dhimbjen e fëmijëve se gjermanët i vënë gardh fushës ku ata luajnë me topletske. Edhe në gjithë këta lindë, si me thënë ajo, urrejtje jo për okupatorin, për ata të liqtë që ju morën fushën e futbolit. O naziz gjermana, ju jeni hajduta, fushën ku ne lodhim, ju me na e zuta. Gjarët që zhvillohen të Tomka dhe shokët e ti, janë reale vjetë për gjithshme. Dhe është fëminia ime si debatikës, dhe Tomka, ishe Tomori, Dizdari, a ishe qikë pëj masë ne, dhe Tomka ishte shumë i zgjuar, shumë i shkathët, shumë trim, idealist, dhe Gjanua ishte entusiaste që e vendosi atje në një kamp. Kishte kërgja elemente, që ata asaj e përqyër shumë dhe e ngriti në nivel artistik. Më kujtohet që kur mbaron të edhe skenari regjizorial, atëre fillon të zgjedhja aktorëve. Po këtu ishte fjala për fëmijit. Vendosëm që fëmijit jo të sjellë asistentin kinostudio, po të shkoj regjizori, asistent regjizori, operatori dhe piktori, të shkonim gjithë, se nuk i besoja as vetë estime, që palem, a mund të asjedim. Gjama ishte aqe pasonuar, aqe palodhur, aqe vendosur, që jo vetëm Tiranë, gjithë shkollet dhe Tiranës, dhe shkonte shkollë në shkollë, dhe të shikonte një nga një, aqe sa unë të vdete lodhesha, më kuptonë në bëjo, e më të se nashët, të keqe në motra, mos të lodhë, kuptonë, mi e vëdhe ti në indim, do. Mi e fjalë, Gjanu atë si kur kështë e lindur për këtë botë, botën e fëmive. Me të dhenët e një nëne të dhemshur, psikologe, këto për mes një artiste, një qenje artistike, këto, që kështë një njohje dhe një përgatitje
të psikologjisë së fëmijëve. Deri në vitin 1984, Gianfizè Checco do të prodhonte 12 filma artistik, duke qenë njëkohësisht bashkëshorte dhe nënë e dy djemve. Shkrimtari Nasho Jorgaqi, cili ka qenë gjithashtu bashkëpunëtor me Endri Checon, bashkëshortin e Gianfizès, që ishte një dokumentarist i shquar i kohës, kujton se Endri e mbështeste shumë dhe inkurajonte atë në një punë që kërkonte edhe shumë sakrifica familjare. Endri ishte njeriu që më kuptoi më mirë se të tjerët. Ai e kuptoi i pari prirjen time për botën e fëmijëve. Po ishte bota kinemas që kishte hyrë në shpinën e tyre dhe ata e kthenin në art, në artin të afis me vepra. Dhe kryesore sigurisht ishte Gjano që ja kaloi edhe Endri. Në një festival filmi një regjisor japonez e pyeti Gjanon, si i përballon ti konkurencën me burrat? Ne në atë kohë nuk e kuptonim shumë këtë fjalën konkurrencë, sepse na ishte mbyllur konkurenca në Shqipëri. Edhe pasi ikëm, thamë, po çfarë pati ai që thanë, sepse Gjano nuk i kishte ndjerë ndonjë konkurencë me burrat. Ishte e pa konkurueshme Gjano. Regjizorja Gianfizè Checco është nderuar me çmime dhe tituj të shumë të brenda dhe jashtë vendit. Ajo mban titullin e lartë artiste e popullit. Mbylli syt në moshën 79 vjeçare në vitin 2007, ndërsa në kujtimet e saj gjejmë edhe këtë shënim. Filmat e mi po shihen përsëri pas një periudhe të shkurtër heshtje, kaq kisha hall, sa të fillonin të rishfaqeshin. Shumë institucione prestigjioze të filmit në mbar botën kanë hapur dyert për regjizoren shqiptare, duke pasur mundësinë të shohin një kinema të panjohur për ta. Duke na kujtuar se filmi arrin të flasë për tej kohës dhe etapave historike. Kritiku i njohur i kinemas Mark Kazan e ka përfshirë figurën e Gianfizè Checcos në 4 filma të rëndësishëm mbi historinë e kinemas dhe veprat e kinasteve gra në botë. Ndërsa në tetorin e këtij viti, një nga kanalet kryesore për filmat klasik në botë, Turner Classic Movies, do të shfaqë filmin Tomka dhe shokët e tij, të restauruar nga projekti kinemas shqiptare dhe Biblioteka e Kongresit Amerikan. Kjo tregon se sa e rëndësishme është të restaurojmë dhe ta studiojmë kineman ton, ku duket se gjevahirët nuk mungojnë. Të shprehësh ndjenjat dhe mendimin e sotëm të gruas është ndoshta një nga gjërat më poetike. Në këtë Natasha Lako përfaqëson një tjetër grua që me skenarët e saj është autore e shumë filmave artistik, një pjesë e madhe të cilëve janë pjesë e fondit të artë kinemas shqiptare. Në arkivin e filmit ruhet ndër të tjera skenari i filmit Mësonjtoria, që përfaqëson edhe skenarin e parë të saj si punonjëse e Kinostudios Shqipëria e Re, por edhe skenarin e parë të një filmi artistik të shkruar nga një grua. Në fakt, edhe unë e kam menduar shumë herë si yra unë në kinematografi dhe pse. Edhe e mendoj këtë si një dashurie sigurisht për imazhin. Filmi në një kohë kur nuk ishte televizori, nuk ishte celulari, ishte kontakti më i madh me një botë që hapeshe. Ishte një shok i vërtet, të shikosh ti botën, ti je vajzë e vogël dhe si duket ky impresion kaq i madh ka qenë shumë i fuqishëm për mua. Unë flas për Korçën e viteve 50. Dhe unë e mbaj mend shumë në mjergull për shumë të shfaqen e filmit për Tana, sepse unë ishe shumë e vogël. Në vitet 60, kur Natasha ishte studente, në Shqipëri filluan të shfaqeshin filmat të mirë klasik, kryesisht filma francez,
kishte përfunduar periudha e filmit rus me tema të luftës, dhe kjo dritare e re e botës, pavarësisht censurës, pati ndikim të madh për këtë brez, që u shihej gjithashtu edhe me letërsinë e huaj, përmes shumë titujve të rëndësishëm të kryeveprave botërore. Të hyje në kinostudio atëherë, do të thoshte për të hyje në botën e bukur të krimtarisë. Në krimtarinë e filmit, personalisht, për veten time, unë them që është si një... Do më vi mirë të them, që është si një lojë biçozi. Ti nuk e di, ti në gjerë kartën tënde, si, unë nuk kam luajtur ndo njërë poker, por ashtu është ti në gjerë kartën tënde, dhe ti nuk e di se në atë realitet, edhe sot, po atëra që më tepër, se si do të përgjigje tjetëri, si do të përgjigje redaksia, si do të përgjigje cenzura, dhe në fund të fundit ti bën lojën tënde. Ata bëjnë lojën e tyre dhe në fund fitoria ose humbja në këtë poker është kur e nxjerr filmin në ekran. Është si thua ai amoku i krijuesit dhe pastaj sumuresh. Atje ishin të gjithë njerëz të sumur nga kjo gjë. Natasha do ta provonte këtë ndjesi që me skenarin e saj të parë, të cilin ja kushton historisë përpjekjeve heroike të Sevasti Qiriazit për hapjen e shkollës shqip të vajzave. Ngjarjet zhvillohen në Korçën e viteve 1891. Këtë rallë ne ju sollëm më shonjtore. Por rallën tjetër, e dini se çdo t'ju sillën? Lirin! Qfa? Lirina! Dhe këtu punova për e të parë me Muaren Fejzon, i cilin atë kohë kishë bërë filmin Fije që prite. Unë kam që në nëse në shkollë pedagogjike isha me 20 vajza në klasë. Dhe kjo si shuket, ky grup femror ndoshta ushqeu atë djenjën time që unë përfaqësoja gjinin femrore. Janë ato vajzat e klasës time. Dhe si shuket, ky kënd të vështrim, kjo ndjesi, aq më tepër që ishte shkollë pedagogjike, mua më çoi te figura e Sevasti Qiriazit. Dhe kur unë shfaqa projektin e parë, skenarin e mësojnëtores, ishte një befasi, sepse për ata, do më thënë, unë e kisha në gjirë asin tim nga... Por kishte një gjë që kisha një mbrojtje, sepse duke në gjirë figurën e një gruaje si Sevastia, ishte si të thuash dhe si e mbrojtur nga jo. Në gjithë krimtarinë e saj si skenariste, Lako lëvroi shumë temat historike dhe ngjarjet reale në to. Krahas mbresave personale dhe historive që zbulonte nga librat e arkivat, ajo përfshinte me shumë besnikri në skenar rrëfimet e njerëzve që takonte rreth figurave të skenarëve të saj. Kështu do të ndodhte edhe me filmin Një emër midis njerëzve, kushtuar patriotit Avni Rustemi. Ti dhe 100 zotërinj si ty janë zero. Ku shjeti? Një shqiptar! Kur kam arritur në Libeov, më ka thënë në një shtëpi, e pashkë portretin e Avni Rustemit që ndisur. Dhe atje mësova në Libeov që këtë portret vajzat e që ndisnin dhe e merin në paj. Ishte këshu, si që merin në paj shumë gjera tjera, vajzat Libeov dhe pet tjetër duhet që ndisnin dhe të kishin fytyrën e Avni Rustemit. Atere, unë e kuptova sa theli ishte e ngulitur kjo figurë në koshiencën shqiptare. Ishte me e thellë se sa historia, ishte shumë njerëzore. Lako besonte fort tek perceptimi personal për ngjarjet dhe njerëzit, gjë që jepte asaj një kurajo dhe fantazi artistike për të ndërtuar skena dhe batuta të forta që mbajnë mend nga ndjekësit e filmit shqiptar. I dënuar, cila është dëshira jote e fundit para ekzekutimit? Me jepi një krahësh. Duke qenë bashkëshortja e aktorit dhe regjizorit të mirë njohur me Vlan Shanaj, Natasha nuk mund të mos bashkëpunonte edhe me të. Janë disa filma të realizuar nga çifti Lako Shanaj dhe ndoshta janë i vetmi rast kur autorësia e plotë e filmit qëndron brenda familjes. Në historinë e filmit shqiptar kanë lënë gjurmën e tyre dhe gratë të tjera, skenariste e shkrimtare, si Shpresa Vreto, Helena Kadare, Diana Çuli apo dhe Anisa Markarian,
Ato treguan në filma histori shumë të bukura, që lanë mbresa tek brezat që i ndoqën. Sot është dita e dytë e qëndrimit tim tek nën Stasa. Shokët ka mendosur që unë të rimbyllur, sepse armisht po më kërkojnë nga të katër anët. Unë mërzitem, sepse nuk mund të marr pjesë në aksione si shokët e mi. E kam të vështirë të mësohem me mendimin se duhet të ri pa bërë asgjë, të ri dhe të presë. Kjo foto nga sheshgjërimi i filmit shqiptar Nusja dhe Shtetërrethimi, me skenar të Helena Kadares dhe regjine Ibrahim Muçaj dhe Kristaq Mitro, u përzgjodh për të ilustruar seksionin e filmave retrospektiv në festivalin ndërkombëtar të filmit që u mbajt në Vjenë vitin e kaluar. Kjo dëshmon ndër të tjera për vlera të rëndësishme të kinemas son dhe në veçanti e saj të gruas që presin të zbulohen. Është shumë e kollajt të kërkojmë Oscars edhe Cannes, po përpara se të mbrim atje, duhet të kuptojmë ku punonin tanët, si punonin tanët dhe si ja dolën komplet pothuajse të izoluar, të ndërtojnë një kinema autentike që foli shqip dhe që somehow edhe përtej propagandës ende na flet. Nëse do të kthejmë kokën pas për ta riparë edhe një herë historinë e grave autore në film, me siguri do të gjejmë edhe shumë zbulime të tjera në qindra bobina të grave të filmit. Me talentin e tyre dhe shpirtin krijues, këto zonja artiste na lanë shumë historinë mbreslënëse, të cilat janë pjesë e memorisë sonë.